Përshëndetje të gjithëve, unë jam si Purabitri dhe bashk do të jemi në Breaking News dhe nisim të hapësirë informative me zhvillimet kryesore. Bashkimi Evropian bën thirrje për hetim ndërkombëtar të vdekjes së Navalnit. Përmes një deklarate, Unioni thot se është i indinjuar nga vdekja e politikanit të opozitës dhe shtoi se përgjegjësia përfundimtare i takon presidentit Putin dhe autoriteteve ruse. BE kërkon dhe lirimin e qindra qytetarëve në Rusi të arrestuar ditët e fundit gjatë homazheve për Aleksej Navalni. Bashkimi Evropian kërkon hetim ndërkombëtar për vdekjen e kritikut më të madh të Putin Aleksej Navalni. Në deklaratën zyrtare thuhet se BE-ja është e indinjuar nga vdekja e politikanit të opozitës. Unioni nënvizon se përgjegjësia përfundimtare i takon presidentit Putin dhe autoriteteve ruse. BE-ja nuk do të kursej asnjë përpjekje për të kërkuar llogari nga leadershipi politik dhe autoritetet ruse në koordinim të ngushtë me partnerët tanë, thuhet ndër të tjera në deklaratë. Bloku Evropian po ashtu bëri thirrje për lirimin e menjëhershëm të disa qindra njerëzve që u arrestuan teksa kujtonin Navalnin në disa qytete të Rusisë. Navalni vdiq pas ditën e 16 shkurtit në një burg të largët në Arktik. Autoritetet e burgut thanë se ai pësoi sindromun e vdekjes së papritur, por aleatët e tij besojnë se ai u vra me urdhër të presidentit rus Vladimir Putin. Kremlini i cilësoi si të neveritshme akuzat e tilla. Të hënën ekipi i Navalnit njoftoi se trupi 47 vjeçari do të mbahet edhe 2 javë për analiza kimike. Vendodhja e trupit të Navalnit nuk është bërë ende e ditur. Julia Navalni, bashkëshortja e liderit të ndjerë opozitar rus, i ka akuzuar autoritetet të ruse se po e fshehin trupin e tij, pasi po presin që të zhduken prej trupit të tij gjurmët e agjentit nervor Novichok. Ajo u zotua se do ta vazhdoj luftën e burrit të saj për një Rusi të lirë. Amnistia penale do të votohet të njëjtën në kuvend. Majoranca thotë se përmirativin e draftit do të siguroj 84 votat e nevojshme. Në këmbim, socialistët kanë pranuar të lirojnë nga burgu apo hetimet të gjithë arrestuarit gjatë protestave të opozitës. Të njëjtën kalon për ratifikim edhe protokolli Rama Meloni për emigrantët. Ajo që u premtua një vit më parë, mund të bëhet realitet këtë të njëjtën. Kuvendi ka dhënë një datë për rreth 600 burgosur që do të përfitojnë nga amnistia penale dhe qindrat të tjerë të cilve do t'i pushohet gjykimi. Këtë të hënë, Partia Socialiste mblodhi grupin parlamentar, ku njoftua se të njëjtën do të siguron votat për këtë ligj. Kreu i grupit, Bledar Çuçi, ka deklaruar se do të raakordohet edhe me opozitën për të siguruar 84 vota që duhen për miratimin. Për të arritur këtë, Partia Socialiste do të pranojë një kërkesë të Bashës që të falen edhe protestuesit e opozitës që janë dënuar apo janë ende në procesa gjyqësore. Të martën Komisioni i Ligjeve do të miratoj kriteret përfundimtare dhe do të jap një panoramë më të qartë se kush do të përfitojë nga kjo amnisti. PS është kundër një amendamenti i sjell nga opozita, i cili do të shpëtonte edhe deputetin Ervin Saljani, që është dënuar me një vit burg për çështje mbabale, por që ende nuk është gjykuar përfundimisht në apel. Të njëjtën do të votohet edhe protokolli me Italinë për emigrantët. Gjykata kushtetuese ka publikuar vendimin e arsyetuar pro marrëveshjes Tiranë-Rom për emigrantët afrikan. Në këtë mënyrë, kushtetuesja i hap rrugën votimit të njëjtë në parlament të protokollit Rama Meloni për emigrantët. Gjykata konstaton se për të drejtat dhe liri themelore të emigrantëve vepron një juridiksion i dyfish, që do të thotë, juridiksioni italian në dy zona të fjalë nuk përjashton juridiksionin shqiptar, ndaj mbrojtja e tyre është e përforcuar. Për çështjen e azilit, kushtetuesja thotë, në aspektin e detyrimeve ndërkombëtare, për shtetin shqiptar nuk ka lindur ndonjë detyrim i tillë. Përsa ko, ky juridiksion ushtrohet mbi personat nga shteti italian, si shteti ku mbërrin emigrantët e palishëm. Arsyetimin e kushtetuese zbuloi gjithashtu se negociatat për këtë marrëveshje kanë nisur në 23 maj në vitit kaluar dhe kanë zgjatur 5 muaj. Në prag të protestës të opozitës, Jurida Tabaku thotë se opozita duhet bëj betejën e saj vetëm në parlament dhe jo në rrugë. Ndër të tjera, ajo deklaroi se opozita duhet bashkohet në betejën e saj në kuvend duke nisur nga amnistia penale. Një ditë para protestës së Federatës së Re Opozitare, deputetja demokrate Jurida Tabaku e pa pozicionuar mes një prej grupimeve të PD-s, as me Lulzim Bashën, thotë se do të ndjek një rrugë tjetër në opozitë. Jam për ndjekjen e institucioneve, jam për ta bërë luftën dhe betejën parlamentare në institucione. Kështu që Partia Demokratike duhet pa tjetër që t'i bëjë këtë propozimin. E ka fjallën për amnistin penale që pritet të miratohet të njëjtën.
për të cilën ka bërë propozime PD-ja, por dhe deputetë të tjerë të opozitës. Mendimi im personal, dhe kjo është si hapi parë, është që Partia Demokratike duhet bëj propozime konkrete përsa i përket amnistis penale. Pak rëndësi ka, e them dhe njëherë, kush bën çfarë në Partinë Demokratike. Po të gjitha propozimet duhen vënë në një vend dhe duhet jenë propozime të opozitës. A do t'jep të një vot pro amnistis tabaku? Duke u referuar të shkuarës, unë besoj që do t'ishte një vot mbështetje në qoftë do ishim në kushte normale përsa i përket amnistis. Edhe këtë të hënë, tabaku nuk shkoi në Komisionin e Integrimit që ajo drejton, por përmes kësaj dalje ajo vijoi kundërshtin dhe kritikën për ndryshimet e bëra në ligjin e zonave të mbrojtura, që sipas opozitës u hapi në rrugë ndërtimeve brenda tyre. Propozimi i qeverisë e rrëzoi propozimin e deputetëve që kërkonte që kryetarët e bashkisë të ishin pjesë, ndërkohë që i bashklidhur dhe me ligjin e investimeve strategjike, do të lejoj që brënda zonave të mbrojtura të përfshihen aktivitetet lejuara. Ministria propozon që zonat e mbrojtura mjedisore të lejohet ndërtimi projekteve të investimeve strategjike që konsiderohen me potencial të lartë për zhvillimin e ekonomisë. Në prag të protestës së thirrur nga grupi i Bashkuar Rreth Berishës, deputeti Lefter Gështenja pranon se nuk ka një strategji apo agjendë konkrete për të arritur pas datës 20 shkurt. Fatmir Mediu thot se më të vjetri tashmë duhet u hapin rrugë të rinjve në politikë. Pas krimit të Federatës Opozitare, deputetët e rreshtuar pranë grupit të Gasmend të Bardhit thonë se e kanë lënë pas për çarjen mbi 2 vite e gjysmë të Partisë Demokratike dhe po punojnë që ta kthejnë opozitën në forcë alternative nesër, pa pasur asnjë ide, strategji apo agjendë konkrete se si do të arrijnë këtë. I gjithë grupi parlamentar, jo vetëm Partia Demokratike, por gjithë opozita ka punuar gjatë për të arritur deri këtu ku ne jemi sot. Dhe do vazhdojë të punohet për të patur një opozitë të unifikuar nesër, një forcë, jo pa qëllimet, një forcë alternative qeverisë nesër. Dhe jo thjesht një grup deputetësh që ashtu si aty s'kan parti, s'është vërtet s'kan parti, kanë parti. Me shpresën se protesta e thirrur nga rifemelimi do të mbledh një grusht simpatizantësh në shesh me lajtmotivet e vjetra të protestave të shkuara, Gështenja thot se 20 shkurti është vetëm fillimi. Gjithë kjo punë, gjithë ky kontribut që ka dhënë secili nga ne, nuk është finali e 20 shkurti. Unë do thosha, 20 shkurti është fillimi i rrugtimit ton për të shkuar fitus në zgjedhjet 2025-s. I ju siguroj që nesër do të ketë një pjesëmarrje që ndoshta ju nuk do ta besoni, do t'ja lëmë kohës ta shohim nesër. Ndërsa Gështenja e lë të paqartë se çfarë ndodh dhe çfarë i pret pas datës 20, një tjetër përfaqësues i opozitës, e tashmë Federatës së Opozitës së Bashkuar, Republikani Fatmir Mediu, është i qartë se elektoratit që i kanë marrë shumë këto vite, ai vetë, Berisha, Meta, Basha e të tjerë, tashmë diçka duhet u kthejnë. Unë kam thënë Fatmir Mediu, Sali Berisha, Ilir Meta, Lurzim Basha e tjerë kanë marrë nga e djata, kanë marrë nga shoqëria shqiptare. Dhe është koha që ne të kuptojmë që kemi nevojë t'i japim shoqërisë shqiptare, jo duke parë tek vetja. Ka njerëz shumë të mirë në Kanada, në Amerikë, në Angli, në Europë e tjerë, në Shqipëri, të cilët mund ishin politikanë dhe qeveritarë të jashtëzakonshëm. Mendoni se zoti Berisha do të tërhiqet në këtë pikë? Shiko, unë historia më ka treguar që zoti Berisha ndonjëherë do thonë është më i mirëkuptueshëm se shumë të tjerë. Biles ndonjëherë rrethat ambiciozi kam parë afër zotit Berishës sa që kam parë do thonë në diskutimet që un kam bërë me të. Unë mendoj që është përgjegjësia e një politikani që ka kaq vite që duhet do thonë patjetër do thonë kontribute t'i kthejmë në kontribut dhe besoj që këtu bajtohemi të gjithë ti kemi kontribute për interes të Shqipërisë dhe kjo duhet bër. Nuk mundet do thonë që çdo gjë që lidhet me Shqipërinë lidhet thjesht me pretendimet tona. Sa policia do t'jene gatishmëri për mbarvajtjen e protestës të thirru nga grupimi Berisha Bardhi sot në orën 17:30. Si në çdo protest, një kordon me efektiv do t'jetë përpara kryeministrisë dhe perimetrit të rreth saj. Në terren do t'jene edhe forca të RENEA. Policia ka instaluar për gjatë gjithë bulevardit dëshmorët e kombit kamera me rezolucion të lartë. Disa segmente rrugore do bllokohen 2 orë përpara nisjes protestës deri në përfundim të saj. Bulevardi dëshmorët e kombit, sheshi Nën Tereza, rruga Ismail Qemali, rruga Papa Gjumpali 2, bulevardi Zhandark dhe bulevardi Bajram Curi, janë rrugët që do të blokohen si pas masave të hartuara nga policia e shtetit.
Pas kërkesës dhe shqetësimeve të palës shqiptare lidhur me rrjetin TikTok, drejtori e rrjetit social për Europën Lindore dhe Qendrore mbërrin në Tiranë. Ministri i Brendshëm Tavlan Balla i kërkoi drejtuesit të kompanisë të vër barriera për gjuhën e urrejtjes. Pak ditë më parë me drejtorin ekzekutiv të TikTok u takua edhe kryeministri Edi Rama. Ministri e Brendshme pritet të ndërmarrë hapa për të iniciuar ndryshimet ligjore për të përmirësuar hapësirën digitale në TikTok apo të rrjeteve të tjera sociale në Shqipëri kundër të gjitha llojeve të dhunës online. Të hënën, ministri i Brendshëm Tavlan Balla priti në një takim drejtorin e TikTok për politikat publike për Europën Qendrore dhe Lindore, Jakub Olek. Gjatë takimit Balla i shprehu Olek shqetësimet mbi ngjarjet e fundit të ndodhura në TikTok dhe nevojën për të rritur vigjilencën kundër dhunës, dezinformimit, shantazheve dhe gjuhës së urrejtjes online. Gjithashtu gjatë takimit, Balla ka kërkuar që platforma TikTok të ketë kontakt të drejtë për drejtë me policinë e shtetit, pasi deri më sot, rastet e denoncuara duhet të bëheshin nga prokuroritë e vendit. I kërkova kompanisë TikTok vendosjen e pikave të përhershme të kontaktit me policinë e shtetit dhe përgjigje sa më të shpejt mbi rastet e denoncuara prej tyre. Është urgjente një vëmendje e shtuar sa i përket kontrollit të postimeve në gjuhën shqipe, pamundësimit të përdorimit të këtij rrjeti për veprimtari apo promovim të sjelljeve të paligjshme, domosdoshmëria e verifikimit të moshës dhe identitetit të përdoruesve, me qëllim shmangjen e varësisë tek fëmijët dhe adoleshentët, si dhe nevoja e ngritur edhe nga Parlamenti Evropian për monitorim të detajuar gjatë periudhave zgjedhore për të shmangur dezinformimin dhe ndërhyrjet në procesin zgjedhor. Drejtuesi TikTok do të takohet edhe me përfaqësues të policisë së shtetit dhe agjencitë të tjera, ndërsa theksoi se platforma digjitale po ndërmerr hapa për të rritur nivelin e moderimit të postimeve në gjuhën shqipe dhe mbi mundësinë që ofron aplikacioni për denoncimet e rasteve dhe kontrolli prindëror mbi postimet e fëmijëve. Po ndiqni breaking news drejt për së drejti, vijoj me informacionet. Ka ndruar jetë një nga të plagosurit në aksidentin që ndodhi dje në mesditë në qytetin e Burrelit. 74-vjeçari Veli Bunga nuk ka mundur t'i mbijetoj plagëve të marra nga përplasja nga një mjet Benz, ndërsa ai lëviste në trotuar. Aksidenti u shkaktua nga drejtuesi i mjetit, i identifikuar si Ylber Xhepavdia, i cili vijon të jetë në kërkim. 28-vjeçari humbi kontrollin e mjetit dhe u përplas me kalimtar të rastit në trotuar. Plagosur mbetën edhe tre persona të tjerë, më rënd mbesa e vogël 74-vjeçarit si dhe një shofer i mjeteve të bashkisë Burrelit, të cilët po trajtohen në spitalin e traumës në kryeqytet. Dyshohet se shkaku i aksidentit të rënd ka qenë shpejtësia e lartë të lëvizjes së mjetit. Spitali e Shefqet Ndroshi dhe ai i traumës në Tiranë po mbajnë ngarkesën edhe të urgjencave të QSOT që janë zhvendosur aty prej dy javësh. Pacientët thonë se stafet po ofrojnë shërbimin e kërkuar. Ndjekim Ema Shazivarit. Prej më shumë se një jave, urgjencat kardiake dhe ato kirurgjikale të qendrës spitalore universitare Nën Tereza janë referuar në dy spitale, në sanatorium dhe në spitalin e traumës. Pavarësisht se janë i njëjti personel mjekësor, po punojnë me dy fishin e pacientëve, por me gjithë këtë, pacientët thonë se shërbimi nuk i ka munguar. Si u duk situata brënda, kishte plot? Jo, brënda po, kishte. Shërbimi ishte shumë i qetë, i shpejtë, dhe njerëzit ishin sipas orientimit mjekësor. 127-ën apo erdhët vetë? Jo, ne jemi afër dhe erdhëm vetë. Si ju duk shërbimi brenda? Kishte mirë, doktori shumë mirë, infermieret po bonin punën. Jemi shumë të kënaqur. Kishit flux? Po ka. Ka flux. Infermieret në kom, çdo gjë është në rregull. Krahas urgjencave të Tiranës në spitalin Shefqet Ndroqi reqiten edhe rastet e rënda nga rrethet. Jo vetëm nga autoambulancat, por fluksi shtohet edhe nga ata pacient të cilët zgjidhin të pareqiten me automjete personale. Edhe spitali i traumës po përballet me një fluks të shtuar nga urgjencat kirurgjikale të QSOT. Siç duket edhe nga pamjet, në oborrin e spitalit ka një numër të lartë familjarësh që presin. Spitali i traumës ka një avantaj, edhe gjatë kohës së pandemisë, si urgjencat kirurgjikale janë referuar për një kohë të gjatë pikërisht këtij spitali. Ndaj, pavarësisht fluksit të shtuar, mjekët kanë eksperiencën e nevojshme për ta përballuar. Urgjenca e QSOT-s që prej ditës së diel ka ndërprerë shërbimet për shkak të një incidenti me aparaturat e imazhërisë në katin e nëndeshëm të godinës.
Ditën e martë, pritet që Ministria e Shëndetësisë të dalë në një deklaratë zyrtare për të njoftuar se kur do të rinisin shërbimet. Dhe do të ndjekim në këto moment të drejt për së drejti punimet e Komisionit Parlamentar të Ligjeve, ku diskutohet projekt ligji sa i takon amnistisë penale. Ndjekim relatorin Plarent Ndreca. Amnistisë ka thonë ndryshime, ndryshon gërma K e i projekt ligji, dhe iqet vepër penale 238 kanose për shkak detyrës, që ishte një ndër kërkesat e edhe amendimit propozuar nga zoti Elbej, dhe në enjë 225.1 paragrafi 2 dhe 4 ushtrim ndikim palishëm ndaj personave që ushtrojnë funksione publike. Si dhe shtuar vepër penale, paragrafi i parë në 263, organizimi, grumbullimi dhe manifestimi palishëm personave të armatosur. Pra, vetëm paragrafi i parë në 263. Ndërkohë, tek neni 5, kriteret për përfitimin e amnistisë, në pikën 2, shkronja C shkujizohet, pra shkronja C që parashikohet personin e dënuar, akuzat në cilëve janë gjykuar nga sipas përcaktimit në neni 75A të Kodit Procedurës Penale, shkujizohet, në kuadrë pra të barazisë bëhet zbritja dënimi pa diferencuar dhe subjekte që janë dënuar nga GKO, përveç dënuar në burgim përjetshëm dhe dënuar për krime kundër jetës ndaj personave thanatësuese, funksionarë publik, policisë, marrëdhënie familjare të tjerë. Pra, bëhet fjalë vetëm për ata të cilët i zbritet dënimi në një mënyrë të njëjtë. Pra, ka një barazi në këtë pikë. Ndërkohë, kriteret për fitim për amnistinë nga ndjeka penale. Në pikën 1 bën ndryshimet e më poshme, data për arrestim subjekte që janë ende në hetim, siç e thash, kalon në datë 31 parë 2014. Njëkohësisht e veprat që nuk përjashtohen nga pushimi i ndjekjes penale, komisioni ndryshon, pra sugjerohet që komisioni ndryshoi këto vepra. Iqet vepra penale 90, rraja 92 plagose lehtë nga pakujdesia, bëhet saksim në nenin 112 paragrafi i parë, iqet paragrafi i parë në nenin 236 që është kundërshtimi i punonjësit policisë rendit. Iqet paragrafi i parë në nenin 238 kanose për shkak detyrës. Si dhe hiqet paragrafi i parë dhe i tretë në 225.1 ushtrimi ndikimi palishëm për funksionarët publik. Të treja këto ndryshime në fakt janë reflektim mbi propozimet e deputetëve të opozitës Alibej dhe Nalbat. Pra, për mos ta lexuar riformulimin sepse besoj është quar nga koordinatorja riformulimi. Tabela me propozimet i është përndar gjithë anëtarëve të komisionit. Po. Ndërkohë, pika 3 e neni 6, ndryshohet si më poshtë, pra nuk përfitojnë nga pika 1 e këtij neni, subjekt akuza penale ndaj cilëve gjykohet, sipas përcaktimit shkronjës së dhe qet neni 75A të Kodit Procedurës, pra hiqet parashikimi i projekt për mos përfitimin e subjektit deklarimit pasurisë sipas nenit 1-6, neni 1 të, më fal, pikës 1 të neni 6, përjashtim bëjnë vetëm veprat që parashikohen tek pika 1 njësoj si edhe për subjektet tjera. Pra, ndërkohë që tek pika 3 e neni 6 parashikohet që gjithë subjektet deklaruese të pasurisë përjashtoheshin, tani ato përjashtohen vetëm për veprën penale që lidhet me deklarimin e pasurisë, por jo me çdo lloj vepre tjetër penale, të cilat dënohen sigurisht deri në 2 vjet. Pra po flasim për vepra penale të cilat dënohen deri në 2 vjet, por që s'kan lidhje fare me ushtrimin e detyrës apo me qenurit subjekt deklarues. Vetë vepra penale, pra që lidhet me deklarimin apo me deklarimin e rrem të pasurisë, është e përcaktuar dhe vijon të jetë një kriter përjashtues. Në përmbledhje, pra, ne gjykojmë që tek propozimi i sunës relatori i këtij projekt ligji të propozojnë ndryshimet tek efekti amnistisë, pra që të jetë deri me datë 31 parë 2024, rritet me nga një vit përfitimi nga vujtja dënimit për burra dhe të gratë, rritet me nga një vit përfitimi nga mbetja e viteve dënimit për burra dhe gratë, hiqen disa vepra penale nga kriteri ndalues i përfitimit amnistisë si dhe bëhen disa saksime në të, zerohet fasha përfitimit për zbritjen e dënimit me një vit për subjekt që janë dënuar në këtë në mënyrë të posaçme.
Tek amnistia ndjekës penale bëhen ndryshime për subjektet e deklarimit pasurisë, pra që janë dhata përfitues pikës 1, që përcakton kushtet përveç përjashtimit në enëve që ka kjo pikë, përfshirë në enën 257A që lidhet drejt për drejt me deklarimin e pasurisë. Hiqen disa vepra penale propozuar nga deputet për ndjekje penale. Kjo është pak a shumë e ndërruar zonja kryetar. Ajo çfarë ne kemi konkluduar në gjithë kësaj jave duke marrë në konsiderat pra amendimet e propozuara nga deputetët, por në raportim plot edhe me ministrin e drejtësisë për mundësinë që ne kishim për të ndërhyrë në pa ndryshuar thelbin, qëllimin dhe objektivat e këtij projekti ligji. Nëse ka nevojë për ndonjë apo duhet që unë përgjigjem për ndonjë pyetje, i gatshëm jam. Si ta gjykoni pastaj vim. Mirë, faleminderit zoti Ndreca. Atëherë në vijim të parashtresës që bëri zoti Ndreca, ministër, fjala për ju në lidhje me propozimet. Gjohem? Pa. Përshëndetje dhe deputet, ndëruar kryetare. Ne në fakt që javës që iku kemi qënë në kontakt të vazhdushëm me Komisionin e Ligjeve dhe na janë vërë në dispozicion të gjitha propozimet që kishin kolegët deputet në lidhje me temën e amnistisë. Dhe i kemi raportuar të gjitha ato që parashtroi edhe relatori zoti Ndreca në mënyrë të përmbledhur. Dua ta nis ndoshta shkurtimisht amendamentet e deputetit Ali Bejaj. Propozimi parë kishte bëj me datën me amnistin e personave qoftë të dënuar apo atyre që janë në ndjekje penale gjatë turbimeve ose protestave politike të organizuara për periudhën 1-10-2018, 31-12-2020. Natyrisht e tha dhe kolegu Ndreca, ky propozim është pranuar, por jo duke përcaktuar limitin kohor. Kjo do shtrihet në deri në datën 31/2024, pra kjo kategori përfituesish s'mund ta lidhim me një periudhë kohore. Por do shtrihet deri në datën kur vendimi ka marrë formën e prerjes, data 31/2024, që ne e kemi pranuar që në parashtrimin ton në parim, që do data e hyrjes në fuqi, data e që i shtrin efektet kjo amnisti, do të jetë data 31/2024. Pra ky propozim jo është pranuar, por zgjeruar madje me gjithë gamë e personave të dënuar ose që janë në ndjekje penale deri në datën kur vendimi ju merr formën e prerjes për dënuarit dhe për personat e tjerë që janë për kalzimet që janë depozituar në prori deri në datën 31/2024. Sigurisht është pranuar edhe për veprat që lidhen me tubimet dhe protestat, dhe këtu kam parasysh veprat penale bazike që lidhen me organizimin e protestave. Është pranuar për nenin 261, pra veprat penale kundër rendit dhe sigurisë publike, pengimi në ushtrime e drejtës për të shprehur, grumbulluar apo manifestuar. Është pranuar paragrafi pari nenit 261, organizimi dhe pjesëmarrja në grumbullime dhe manifestime të paligjshme nenit 262, është pranuar i gjithë. Nenit 263, organizimi i grumbullimeve dhe manifestimeve të paligjshme me pjesëmarrje të personave të armatosur, kemi pranuar paragrafin e dytë, sepse paragrafi parë i referohet personave të armatosur në protest dhe që është krim që dënohet dhe në 3 vjet burgim. Pra ne kemi pranuar edhe paragrafin e dytë të nenit 263. Edhe këto kanë qenë pjesë propozimeve dhe amendamenteve që ka propozuar deputeti Enkeleda Libejaj. Sigurisht që nuk kemi pranuar veprat penale 237 goditja për shkak detyrës. Goditja për shkak detyrës, sigurisht ne e kemi në kriter ndalus për të gjithë kategorinë e subjekteve, jo vetëm për personat që kanë marrë pjesë në turbime apo protesta.
qoftë personat e dënuar, qoftë personat që janë në ndjekje penale, për goditje për shkak detyrës, për shkak të rrezikshmërisë shoqërore që kanë këto vepra, por edhe u nisur dhe nga parimet që ka kjo amnisti, ne nuk e kemi pranuar. Për të gjithë kategorinë e subjekteve. Po ashtu dhe shkatrimin e pronës me zjarr, apo shkatrimin e pronës. Edhe këto sigurisht nuk i kemi pranuar. Se u thajrën e parë që amnistia është akt mëshirë, por duhet të jetë kujdesshme sepse interferon në punën e një sistemi të pavarur që është sistemi i drejtësisë. Pastaj, një nga parimet e kësaj amnistie që është listuar në nenin 1 është edhe mbrojtja e interesit publik dhe mundësia dhe eficienca e sistemit të drejtësisë. Kështu që në këtë kuptim, për këto vepra sigurisht, jo vetëm për këto që kanë marrë pjesë në protesta, por për gjithë kategorinë e subjekteve, ne kemi mbajtur linjën që kishim. Ndërsa veprat penale që kanë të bëjnë me organizimin dhe tubimet politike, ne i kemi pranuar. Përfshi dhe afatin. Po ashtu është pranuar edhe një amendament tjetër që ka propozuar deputeti Bledion Nalbati, edhe këto e kemi pranuar për të siguruar dhe barazin në trajtimin, pra është mbajtur në konsiderat barazia, dhe kjo ka të bëj kryesisht për zbritjen e një vici. Duhet kuptohemi drejt, bëhet fjala për përfitimin në zbritjen e dënimit me një vit për burrat dhe me një vit e gjysmë për gratë edhe vajzat. Pse e kemi pranuar këtë sugjerim? Po të shohim kriteret ndaluese për përfitimin e amnistisë. Kemi thënë, nuk do të përfitojnë ke zbritja e dënimit. Personat e dënuar për veprat penale 79, 79, 79, 79 sot kodit penal, personat e dënuar me burgim përjetshëm dhe personat akuzat penale cilve gjykohen nga gjykata kundër korrupsionit dhe krimit organizuar. Këto i kemi pranuar të sugjerim, sepse ndërkohë që ne ja japim mundësinë përfitoj zbritje dënimi me një vit një personi të dënuar për veprat penale të vrasjes në 76 dhe ja mohojmë këtë të drejtë një personi që mund të jetë dënuar për një vepër krejtësisht të lehtë nga gjykata e posaçme, ja mohojmë këtë të drejtë. Prandaj sugjerimi dhe propozimi na është dukur në përputhje edhe me parimet edhe me qëllimin që ka ky ligj amnistie. Kto janë propozim? Ka patur propozim për të rritur kategorinë përfituese në nenin 3. Nga 3 vjet që ishte për burrat në 4 dhe nga 4 vjet që ishte për gratë dhe vajzat ta çojmë në 5. Edhe ky sugjerim na është, mbas jemi konsultuar edhe me drejtorinë e përgjithshme të burgjeve për të marrë dhe kush është kategoria përfituese nga kjo rritje e marzhit të dënimit gjithmonë për personat e dënuar. Sigurisht edhe kjo na krijon pse jo, i jep mundësi një numri më të madh të grave dhe të miturve të përfitojnë nga amnistia, por edhe rrit kategorinë përfituese tek burrat. Në tërsi ne jemi por edhe kjo kategori personash që kanë të bëjnë me që janë të dënuar për shkatrim prone me zjarr, kundërshtimi punonjësit të policisë, goditje për shkak detyrës apo shkeljen e rregullave mbi lëndët plase dhe lëndët shpërthyese dhe neni 236 kundërshtimi punonjësit policisë rendi publik me dhunë përsëri e përfitojmë zbritjen e dënimit me një vit. Nuk përfitojmë plotësisht nga amnistia, por përfitojmë zbritjen e dënimit me një vit. Dhe në thonë gjitha kjo, ne i kemi raporduar të gjitha këto ndryshime me relatorin dhe jemi dakord me sa parashtrohet nga relatorin. Mirë, faleminderit edhe ministrit edhe relatorit. Por keni një tabel në të cilën në tre kolona, në kolonën e parë keni projekt ligjin si që është paraqitur nga nisnotarët, në kolonën e dytë janë amendamentet, në kolonën e tretë janë versioni që propozon relatori për ndryshime me amendamente në komision.
Pak a shumë edhe ministri dhe relatori bën një shpjegim të gjitha çështjeve. Tani, nëse keni pyetje, për se cilin fjala është për ju ose diskutime? Kush e kërkon fjalën? Po, zoti Ali Beaj, zonja Felaj pastaj. Zoti Ali Beaj, fjala për ju. Faleminderit. Sigurisht që e vini me mend që interesi im në këtë rast, interesi Partisë Demokratike është për amendamentet e paraqitur prej saj. E po ju bëjmë dije që amendamentet tona, siç e bëra edhe në prezantim, ishin bazuar në formën fillestare të paraqitur nga ana e qeverisë. Do të bëj një parantez. Juve në hyrje të mbledhjes komisionit thatë që keni shpërndar një material, një tabela, diçka të tillë, lidhur me amendamente, në mos e zgaboj, relatorit apo dikujt tjetër. Po ju bëj të qartë që një material i tillë mua nuk më ka ardhur. Nuk e di, nëse vazhdon ende blokazhi i sistemit të emailit të parlamentit. Zotë Libia i ka vajtur të gjithë deputetëve. Ndoshta duhet të rikonfiguroni emailin dhe njëherë se emailet punojnë ndërkohë. Ata nuk po rezulton që të më ketë arritur. Unë e di fare mirë që sistemi emailit të parlamentit nuk funksionon për shkak edhe të hakerimit që ka ndodhur, por jo, për, jo ka kohë që është rikonfiguruar dhe funksionojnë. Gjithsesi, po ja u nis tani sekretaria ndoshta në WhatsApp. Kjo është e para. Doja të thoja me këtë që njohja ime me atë se çfarë relatori tha apo dhe që u pohua nga ana e ministrit, më bë me dije tani. Megjithatë, nga ajo se çfarë arrita të kuptoj edhe nga shpjegimi i relatorit apo edhe nga pohimet e ministrit, kuptoj që ka së pak nga relatori janë 5 apo 6 amendamente, në mos e do t'i konsideronim të tillë, që nga fati i respunqi, ndryshime në nenin 3, përjashtim të disa dispozita, e me radhë. Sigurisht ajo që më të rogjë më mëndër ishte shpjegimi, jo në detaj, i bërë nga ministrit, si pas të cilit kuptoj që ka shtuar përsa i përket periudhës së kohës të cilën e kemi propozuar në amendament, nga 31 dhjetori 2020, nga shtuar në një datë dhe në 2024, që shkon për te, po themi, interesit tonë. Me cilin nuk e kemi dashur të shkruajmë dhe po a shpjegojmë se përse. Logjika me të cilën kemi prezantuar amendamentet ka qenë që të targetoj të gjitha ato shteta shqiptar të proceduar, të hetuar, të gjykuar apo të dënuar, dhe i përkasin vetëm kësaj periude gjatë së cilës Partia Demokratike, aleatë e saj, apo edhe grupe të shoqërisë civile, organizuan protesta. Dhe kemi vendosur atë segment kohor për të lehtësuar edhe punën e organeve, nëse kjo amnisti do të miratohet, pra për të identifikuar qartësisht targetin e individve që duhet të përfitojnë nga kjo amnisti. Dhe i konsideroj në këtë situatë ku jam, do duhet të shohë një shpjegim. E konsideroj si një zgjatim apo zgjerim pa asnjë arsye. Nuk e pranoj në fakt që amendamentin tonë ta marrë qeveria, nga njëra anë të zgjas efektin kohor, nuk do kishte sens në logjikën politike që të ka paraqitur, dhe nga ana tjetër, vura re që nga ana e ministrit u tha që është pranuar neni 261 paragrafi parë, 262, 263 paragrafi dytë dhe nuk janë pranuar neni 237, 150, 151 e me radhë. Do duhet të pranoj faktin që nga ana e qeverisë nuk është pranuar seti i dispozitave të plota të propozuara si amendament nga ana jonë. Sigurisht, nëse është kështu, është e udhës ta themi në mënyrë më të qartë. Po ju bëjmë dije edhe një herë që dispozitat të cilat ne kemi propozuar si amendament i referohen neneve 150, 151,
235, 236, 237, 282 të kodit penal. O isaroj dhe njerë që identifikimi këtyre dispozitave bazohet në të gjithë analizën që strukturat juridike të Partisë Demokratike kanë bërë lidhur me procedimet penale që kanë pësuar subjektet të cilët janë thirrur në protesta nga ana jonë apo nga shoqëria civile në këtë periudhë kohore që unë bëra me dije. Nëse është kështu, më rezulton që në 261, 262, 263 ne asë kemi përmendur në fakt. Kështu që duket që është një qëndrim nga ana e qeverisë me Lugën Bosh. Sigurisht është e drejta juaj ta bëni këtë gjë, po ju kujtoj që unë i kam kërkuar ministrit të drejtësisë në seancën e komisionit ligjeve kur dhe u bë prezantimi që duke qenë se është autoriteti ligjor i cili të mund të bënte një analizë të plot të të gjithë subjekteve që ndodhen në njërën nga fazat e procedimit, hetim, në pritjet shqyrtimit, në gjykim, apo të dënuar, mu premtua në fakt i gjë e tillë, vetë zoti ministër tha që ne kemi një listë nominale të gjithë personave të cilët përfitojnë sipas variantit fillestar që ata kishin bërë, besoj që kjo duhet jetë kështu në fakt. Nuk e kam marrë një material të tillë. Gjithsesi, për të konkluduar, shoh që nuk pranohet asgjë nga amendamentet tona, pra të paraqitur nga ana ime. Duke u diskutuar online në këtë mbledhje të Komisionit Parlamentar të Ligjeve, sa i takon amnistisë penale, ku të njëjtën do të shkojë në kuvend për të miratuar dhe nevojitën 84 vota, mbetet për të parë se si do të vijojë më tej, jo vetëm diskutimi, po edhe miratimi. Ndërkohë ne shkëputemi për pak dhe rikthehemi sërish me breaking news. Po të ishte breaking news drejt për së drejti, ndërkohë ndalemi me një zhvillim të fundit, ku ishte ndretori i policisë Tiranës Erzem Breçani, është zhvendosur nga ambientet e paraburgimit drejt spitalit të Burgut, kjo për arsye shëndetësore, po për detaje lidhe me kolegun Ermal Via. Atëherë kam në lidhje të drejtë për drejtë kolegun Ermal Via, sa i takon këti zhvillimi të fundit, rikujtojmë që ishtë nëndrejtori i policisë Tiranës Erzem Breçani është arestuar nëntorin e kaluar me akuzën e pastrimit parave dhe përkrahjen e autorve të krimit. Dhe në lidhje me këtë, ai ka qëndruar përgjegjësisht tek kohën ambientet e paraburgimit, por për shkaqe shëndetësore, ai është zhvendosur drejt spitalit të Burgut. Do të lidhem tani me Ermalin. Ermal, të përshëndes. Detaje rreth gjendjes shëndetësore dhe çfarë ka kërkuar Matej Breçani apo avokatët? Si pora në fakt prej disa kohësh ishë në ndetori policisë e kryeqytetit Erzem Breçani, që ndronë në ambjendet e spitalit të Burgut, për shkak se fillimisht, pra me njërë pas arestimit, ka shfaqër probleme nga klaustrofobia, e cila është një loj simptome që një person mund të ketë frikë nga qëndrimi në ambjendet i izoluara. Për gjitha këto, ai është të transportuar drejt ambjendeve të spitalit të Burgut, ku po mbahet i izoluar dhe në trajtimin e mjekve të qëndrës spitalore në Tereza. Kujtojmë në fakt që Breçani u arestua në nëntorin e kaluar, si pas prokurisë të posaçme, pas bërtimit të aplikacioneve Sky dhe Encrochat, rezultonte se i ka patur komunikime kryesisht me antar të grupeve kriminale, duke i ndihmuar këta të fundit që t'i fshiheshin drejtësisë dhe në të njëjtën kohë akuzohet për pastrim parash. Sipas prokurisë, nga hetimet e prokurisë të posaçme, ka rezultuar se pikërisht Breçani nëpërmjet djalit të tij Ralbi Breçani, që gjithashtu është i përfshirë në dosjen ku arrestua Erzem Breçani, i shefi i krimeve dhe Dangjoni, si dhe persona të tjerë, pikërisht Eralbi Breçani, i ishte personi që ushtronte aktivitetin kriminal të trafikimit të lëndëve narkotike dhe shumat e parave që ai siguronte ja transferonte babait të tij dhe në të cilën fakt pikërisht Erzem Breçani dhe ky i fundit
të parat e siguruara nga aktiviteti kriminal ti investonte në biznese të ndryshme, biznese të cilat tashmë janë sekuestruar nga anë e prokurisë posaçme me dyshimin se ato rrjedhin nga aktiviteti kriminal. Por për gjitha këto avokatët e tij mbrojtës pretendojnë se Breçani nuk është i përfshirë në këtë aktivitet kriminal dhe ditën e sotme i kanë kërkuar prokurisë që të raportojë sa i takon një informacioni 2 mujor në lidhje me hetime të zhvilluara ndaj Erzem Breçani dhe në rast se nuk do ketë asnjë provë që të implikojnë klientin e tyre, në të njëjtën kohë ata i kanë kërkuar gjykatës në ndryshim të masës sigurisë. Seanca do të nisë ditën e sotme në orën 12, ku sikur të përmendë janë avokatët mbrojtës të Breçanit që kërkojnë fillimisht informacion 2 mujor në lidhje me hetimet e prokurisë së posaçme dhe në rast se nuk ka asnjë implikim të klientit të tyre, ata kërkojnë ndryshim të masës sigurisë. Nga jo arresti në burg, një masë më të lehtë sigurie. Faleminderit Ermal për raportimin. Ju ftoj të ndiqni radion ABC News në valët 105 FM. Do të përditësoheni me zhvillimet e fundit në 105 FM. Futbolli botëror është i detyruar sërish të mbajë zi. Kjo sepse një legjend gjerman është shuar në moshën 63 vjeçare. Andreas Brehme, kampion i botës në 1990, mbylli syt pas një ataku kardiak. Brehme ishte pjesë e brezitar të Gjermanisë që fitoi Kupën e Botës në 1990 në Itali. Ai madje shënoi golin e fitores me penallti në finalen ndaj Argentinës. Brehme luajti në karrierë me ekipe të shquara si Bayerni dhe Interi. Dhe kemi ardhur në fund të Breaking News me mua Sipur Abidrin, po për çdo informacion mjafton klikoni në faqen ABC News.al, ku me vetëm një klik përditësoheni me të rejat dhe zhvillimet më të fundit nga vendi, rajoni dhe bota. ABC News e gjeni edhe në Valte Radios në frekuencën 105 FM. Vetëm pas pak do t'jeni me hapësirën informative Shqipëria Sot. Bashkëndajemi këtu, miru pafshim.